të patana të kësa jave vim fare në fund të emisionit për ju. Medës i blokuan kartelat bankare në Gjermani. Edison Kelmendi, modeli kosovar që silon për Versace, kush kërkom para për intervista e cili shqiptar performoj në Oscar 2012. Këtu e shumë qka tjetër në vazhdem. Një kosovar tjetër i cili ka arritur sukses në fushën e modelimit është Edison Kelmendi. Bukuroshin e fjalë ka lindur në Gjakov, por prej moshës një vjeçare jeton në Zvicër. 20 vjeçari Kelmendi është paraqitur në sfilatën e fundit të modës së kompanisë prestigjioze Versace, në prezantimin e koleksionit të ri të veshjeve për meshkuj për sezonin vjeç-dimër 2012-2013. Ai tashmë ka anuluar angazhimet me kompani të tjera, pasi që ka nënshkruar kontratë me kompaninë Versace. Edison Kelmendi ka modeluar për shumë revista të njohur në Zvicër si The Look Magazine, Bolero Magazine, pasaj në Gjermani, Hochzeit Magazine dhe Joy Magazine. Përveç tjera, Edison Kelmendi ka marrë pjesë edhe në klipin Make It të Julian Mosoria, njëri ndër këngëtarët e njohur në Zvicër. Filmi me tematik shqiptare dhe Forgim në Soft Blood apo Falja e Gjakut i regjisorit Joshua Martson me aktor shqiptar ka korur sukses në kinemat amerikane. Ajo ka mundur të ketë mesatarën më të lartë për shitje biletash të një filmi të sapo prezantuar. Me vetëm 3 shfaqje në kinemat amerikane, Falja e Gjakut ka mbledhur $32,000 e cila vazhdon të jetë në rritje. Sipas mediave amerikane, festivali Sundance Selects vëren se filmi do të shitet në shtëpi të tjera filmike në New York dhe do të shtrihet në 20-30 më të mira në muajin mars. Ndër të tjera, sipas bulimeve të privatë, një ndër revistat amerikane më të njohura në botë, Interview Magazine, ka shkruar rreth filmit Falja e Gjakut dhe gjithashtu ka intervistuar regjisorin Joshua Martson, i cili flet për realizimin e këtij filmi. Për para se rita ora të shfaqej në reklamat e Calvin Klein kudo në përbot, një tjetër shqiptar kishte bërë diçka të tillë rreth një dekade e gjysmë më parë. Sipas revistës Albaniak, kanë kaluar rreth 15 vjet nga koha kur Peter Pici arriti majën e suksesit. I njohur në qarkun e New Yorkut si një prej skateboardistëve më të mirë, Peter do të testohej nga agjentët e reklamave të Calvin Klein Jeans për fushatën e tyre të radhës. Një muaj më vonë, imazhi i tij gjendej kudo, duke i dhënë një eksperiencë magjike në botën e modës, e cila do të pasojë me sfilata për Louis Vuitton, Versace e të tjerë. Pavarësisht se eksperiencat e tij në kinematografi janë të pakta, ai ka marrë pjesë me një rol të vogël në një prej filmave më të mirë dhe më influencues të kinematografisë amerikane, Kids, i cili u realizua gjatë vitit 1995. Sot Peter punon në Manhattan si zjarr fiks. Ishte thjesht një zgjedhje e tij, në një moment kur filloi të ndiejë ngopur me skenën e skateboardit dhe mënyrën se si po ndryshonte me një shpejtësi të madhe e po kthehej në një sport nga underground në masiv. Ndërkohë që vazhdon në kohën e lirë të merret me promovimin e këtij sporti dhe stilit të tij nëpërmjet publikimeve të ndryshme në revista si dhe linjave të veshjeve. Mbetemi ende me shqiptarët në New York. Në shumë edicione të kaluara ju kemi bërë të ditur gjithçka rreth reperit me origjinë shqiptare The Gashi. Ai se fundi ka realizuar këngën e tij të re Rocket, kështu duke ja bashkangjitur edhe videoklipin. Si duket, kënga e tij e fundit po dëgjohet nga New Yorkezët. Në një nga radiot më të dëgjuara në New York Hot 93.7, kënga e tij Rocket është duke lëshuar vazhdimisht. Nga New Yorku kthehemi në Prishtinë. Siç e dim, koncertet janë fitim prurëse për këngëtarët tonë. Dhe kjo gjë jo vetëm prej shumave rekord me të cilat ata paguan për çdo koncert, disa prej tyre tashmë kërkojnë të paguhen për çdo shfaqje mediatike. E për promovimin e tyre s'ka kusht tjetër të jetë pos mediave. Ata të fundit që po kërkojnë para janë Baba Stars. Kjo do të thotë që grupi Baba Stars i pranon ftesat e gazetarëve dhe moderatorëve të emisioneve televiziv vetëm nëse paguhen. Në anën tjetër, për të promovuar punën e tyre e gjithçka tjetër, ata panguruar shfaqen në media. E gjithë kjo bëhet pa asnjë cent. Në skenën e teatrit Kodak në Los Angeles, gjatë ndarjes së çmimeve Oscar performoi një shqiptar. E kemi fjalën për kosovarin Halil Gashi, që tashmë është pjesë e trupës së baletit Cirque du Soleil. Halili së bashku me 50 balerinë të tjerë janë të habitur audiencë më të vlerësuar kinematografike me performancën e tyre. Ajo natë ishte edhe 10 vjetori i themelimit të Cirque du Soleil. Yjet botërore si Mariah Carey, Nicole Kidman, Lenny Kravitz e shumë të tjerë preferojnë të ushqehen me recetat e kosovarit Lulzim Recepi.
është ky kuzhinieri shqiptar që po bëhet i njohur në Amerikë me recetat e tij. Yzimi ka lindur në Kosovë, që nga mosha 10 vjeçare së bashku me familjen e tij u shprëngul në Amerikë. Në vitin 2004, Yzimi u bë bashkëpronar i KitChey, duke marrë dërsimet më të mira nga New York Times, Black Book Magazine e të tjerë. Kosovari Yzim Recepi momentalisht është kuzhinieri i parë në Ocean Club Hotel në Cape May të New Jersey, ku ka fituar edhe zemrat apo më mirë stomakët e yjeve të njohura. Këtë herë do të flasim për njërin nga këngëtarët i cili është i pari që këndon te Tallava, e tashmë ka shumë shokë shoqe të kësaj rryme. Është Mehedin Përgjegjaj, apo siç e njohim Meda, njërin nga këngëtarët më të kërkuar e sidomos nga shqiptarët e diasporës. E sa i përket dasmave e gëzime familjare, padyshim është këngëtari më i paguar, agjenda të cilit është zënë një vit më parë. Meda tashmë është shtetas i Gjermanisë, i cili ka një kohë që jeton atje. Siç e dim që çdo person që vepron dhe kryen veprimtari fitimprurëse në vendin që njihet si shtetas është i detyruar të paguajë tatimin. Ani pse veprimtarinë e tij fitimprurëse zhvillon në Kosovë, më shumë i bie në diasporë, e pikërisht në vendin ku ai tashmë jeton në Gjermani. Sipas disa burimeve të privatë, Meda nuk ka paguar asnjëherë tatim. Bëhet e ditur se shteti gjerman ka konfiskuar gjithçka që posedon këngëtari. Pa dashni nuk jetohet, me dashni zemra lëndohet.